Zotri Piraj, pak javë më parë keni filluar një aktivitet jujin për mos me ble produktet e sërbëve. Këtë aktivitet e keni filluar fillimisht në rrjetet sociale në Facebook, apo na tregon qështë ka ardhë ideja për këtë aktivitet edhe sa është prit kjo aktivitet i juj mirë prej personave tjerë që janë në rrjetet sociale? Ky mendim për t'i bojkotuar produktet serbe, për mos me ble serbe, nuk është vetëm imi, po është i një shtresë shumë madhe të popullatës së Kosovës. Është dashur që të gjithë këto mendimet edhe vullneti i qytetarëve tanë, është dashur të kanalizohet. Për arsye se kanë shkuar 22 vite nga çlirimi edhe po vazhdojnë qitet në produktet serbe. Për mu ka qenë jashtëzakonisht shumë e pakëndshme, kur në veri Serbia kërcënoi me tanke, me ushtri edhe me luftë. Nga ana tjetër, qytetarët në mënyrë qetë blinin produkte serbe nëpër markete. Jo vetëm që është e pandeshme, është edhe turp. Është edhe turp të ndodhë një gjatë tjilë. Të blijat prodhimi ati që po të kërcënon me luftë, për mua kjo ka qenë e pa kuptueshme. Për atë arsye, kam menduar se duhet dikush të filloj një nismë gjithë populore për vetëdijsimin e qytetarëve, njërë paqësore, pa dhunë, pa presion, që qytetarët të kuptojnë se nuk duhet të blijen produktet e një shteti i cili vazhdimisht është kërcënim për pavarësinë dhe lirinë tonë. Këtë nismë keni filluar pas ngjarjeve që kanë ndodhur në veri, apo deri tash sa e keni pa që është prit mirë prej personave të tjerë, sa është numri atyre që ju kanë shtu kësaj nismës juaj? Po, këtë nismë e kam nisur ka diku 6 javë, pas ngjarjeve që kanë ndodhur në veri, dhe që në fillim kam pas një përkraje jashtëzakonisht shumë të madhe. Kjo ka qenë, domethënë, një nismë virtuale në internet, po tani ka filluar të bëhet edhe reale, sepse kemi filluar të gjithë anëtarët e këtij grupi të njoftohemi në mes vete, me disa pak më mirë, disa pak më pak, dhe të diskutojmë dhe të zhvillojmë edhe më te idenë e mos blerjes së prodhimeve serbe. Tani, pasi aty, domethënë, filluam për një kohë shumë shpejt i bëm 5.000 anëtarë, kurse sot ka mbi 21.000 anëtarë, të cilët më të vërtet janë shumë të përkushtuar dhe po japin kontribut shumë të madh. Si grup, në mënyrë virtuale, kemi shpall një kërkesë për ta përfiluar një logo të grupit, dhe një antar i grupit e ka përpiluar një logo e cila me shumicë të votave është miratuar. Nuk do të thotë se logoja është e përsosur ose çdo gjë është e përsosur, po ne shkojmë nga parimi 51% edhe normal ato e kemi pranuar të gjithë. Si është titulluar ajo logo dhe tash ma ato vetëm se shtypen? Ato është typën, po, është besabes edhe mos bli prodhime serbe me prapavijën e logos, është barkodi i produkteve serbisë. Më thonë, kjo është ajo logoja. Qka është esenca a barkodit? Plot produkte që prodohen Serbi nuk e kanë këtë barkod. Mirë, po produktet që e kanë këtë barkod janë 100% të prodhuara në Serbi. Ne e kemi të rrecur vrejtjen të qytetarët, që mos bazohen vetëm të ky barkodi, po ta shikojnë ku është, dhe më thonë, origina produktit, nga vjen produkti. Pasi që shumë produktet brendeve internacionale që prodohen në Serbi, nuk e kanë këtë barkod. Po këtë barkod e kanë 100% produktet që prodohen në Serbi. Edhe nuk ka dilemë, do më thonë, aty ku është ky barkodi 860, ato produkte nuk do të blerë. Këto të shtypura ju dhurohen qytetarëve? Apo si kërete nisma jonë që nga fillimi është nisma vullnetare. Vullnetarisht e kemi fillua edhe të gjitha ta të cilët janë bërë pjesë e grupit, kanë pas rast të lexojnë, do më thonë, se kjo është kauz edhe ka mision për vetëdijsimin e qytetarëve të mos konsumojnë prodhime serbe. Dhe kretë është bazuar në mënyrë vullnetare. Nuk do të bëjmë fonde, nuk do të kërkojmë mjete nga askush, po çdo njeri, individualisht, çdo antar i grupit, do të japim kontributin tonë, ashtu që ta vetëdijsojmë çdo qytetar, që cilat janë prodhimet që i prodhon Serbia, dhe pse nuk duhet ato të konsumohen. Po qysh do të informoni qytetarët atyre që nuk janë pjesë e rrjeteve sociale? Qysh do të shkon interpretimi i kësaj çka ju jeni të bë të këta persona? E kemi filluar prej individit, prej vetvetes. Ato që ne i kemi marrë si obligim, që kemi dhonë bes, kemi thonë besa bes, nuk do të blejmë produkte me prejardhje Serbisë,
ato do t'i shpërndajmë fillimisht familjet tona. Pastaj në rrethin, pastaj edhe më tutje. E kemi një përkrahje prej Unionit Studentor, e kemi përkrahje shumë madhe prej nxënësve të ndryshëm. Edhe ne shpresojmë se pikërisht studentët edhe nxënësit kanë më qenë përqësit më të mirë të atyre mesazheve që ne i dërgojmë që të mos blihen prodhime serbe. Ka pas deri tash ndonjë shembull që ju ka ardhur tek faqja juaj, aty ku jeni zyrtarisht, tek persona të cilët kanë hasur duke blerë produkte serbe dhe me interpretimin e juaj ata janë tërheq prej asaj blerje? Po, pranojmë mesazhe, unë pranoj mesazhe çdo ditë nga qytetarë të ndryshëm, të cilët kanë konsumuar në mënyrë pavetdijshme produkte serbe, të cilët edhe nuk kanë menduar se ato mund të jenë produkte serbe, po thjesht i kanë blerë edhe me anë të fushatës kanë ardhur deri te informacioni se ato produkte prodhohen në Serbi dhe nuk kanë qenë të vullnetshëm të blejnë produkte serbe, edhe kanë thonë se më kurrë në jetën e tyre nuk do të blejnë as për familjen, po edhe do t'i këshillojnë të tjerët që mos blejnë prodhime të Serbisë. Pra deri tash ka vletur vetëm nëse është vrerë flamuri i shtetit serb në përmarketet edhe është identifikuar që është produkt i Serbisë. Tash me këto që ju i keni plasu, vret edhe nëse nuk është flamuri i tyre ngjitur. Nëse nuk është flamuri, domethënë është barkodi, nëse shkojmë jashtë barkodit, atëherë do ta lexojmë edhe prejardhjen, origjinën e produktit. Shumë antar të grupit, produkte të cilat nuk e kanë këtë barkod, i fotografojnë edhe i publikojnë në grup për t'i njoftuar të gjithë antarët e grupit, po edhe qytetarët e Republikës Kosovës, edhe ato produkte janë të prodhuara në Serbi. Apo më tregoni cila çka më tej pas kësajna? E keni përhap informacionin tuaj në rrjetet sociale, po a keni një limit deri ku do të arrijë qëllimi i juaj dhe cili do të jetë hapi tutje nëse veç do të arrijë deri tek synimi aty ku ju doni? Kur e kemi filluar, kemi thënë se kjo fushat do të jetë shumë e gjatë dhe e kemi ditur se nuk mundemi për një kohë shumë të shkurt të informojmë qytetarin dhe të bindim se duhet të mos blejë prodhime serbe. Edhe kemi thonë se ne nuk do të jemi armiqësor edhe me ata që vazhdojnë të blejnë edhe ata që importojnë, po thjesht do t'ju tregojmë se pse duhet mos blihen prodhimet serbe. Edhe pastaj ne të ngel në ndërgjegjen e tyre se ata do të vazhdojnë të blejnë, a do të vazhdojnë të importojnë, a do të vazhdojnë të bëjnë reklam. Ajo ngelet në ndërgjegjen e tyre. Ne nga ana jonë nuk do të kenë kurfarë presioni. Ne dhe më thonë, jemi të përgatitur që një kohë shumë të gjatë do të merrim me këtë punë. Ne mendojmë se kjo punë e jonë duhet të institucionalizohet, duhet të kanalizohen punët tona të bashkërënditën me institucionet e Republikës e Kosovës. Fillimisht, ne do të planifikojmë në të ardhmen, kur të kemi edhe më shumë antarë, që do të rritët ndikimi jonë edhe më shumë, të kërkojmë takim me ministrën e arsimit, nga cila e kemi kërkesën që nga fillimi, që të futet në sistemin shkollor të Kosovës, që nga niveli ullët, deri në atë universitar, që një orë, gjdo muj, ti kushtohet mos blerjes e prodhimeve serbe, që profesorët të spjegojnë nxënësve dhe studentëve sepse nuk duhet të konsumojnë ato produkte dhe çka është dëmi i konsumit të tyre i cili i shkaktohet vendit tonë. Nëse e arrim që importet nga Serbia të bien për 90%, ne do të konsiderojmë se misioni jonë është para mbarimit, edhe atëherë do të shohim si grup se çka do të fillojmë, çka do të bëjmë në tutje. Cili është mesazhi juaj për fond zotë Jepiraj, për gjithë ata shikues edhe për të gjithë ata banorët Kosovës? Siguria, sovraniteti, paqja e një vendit nuk ka çmim. Edhe nuk ka asnjë arsye për të blerë prodhime serbe. Pasi që me ato prodhime, ne po fuqizojmë ekonominë e Serbisë. Me fuqizimin e ekonomisë serbe, po fuqizohet edhe ushtria serbe. Neve po na kërcënon sigurinë, po na kërcënon shtetësinë, po na kërcënon paqen. Ne, as edhe sikur mos të kishim pas çka të hamë, edhe çka të pijmë, edhe çka të veshim nëse blejmë edhe veshje për tyre, nuk në arsyetohet me blejmë nga ta. Mund blejmë nga kudo tjetër, me çfarë do çmim, se këto që i përmenda më parë, liria, pavarësia nuk kanë çmim, se për këto është derdhur gjak. Gjaku nuk paguhet me para, ato e dinë të gjithë. Edhe derisa nuk kanë çmim, atëherë duhet çdo qytetar i cili jeton në Kosovë, i cili e hap bukën e Kosovës,
duhet përfundimisht të mos blerë në prodhimet Serbisë. Një pytjet fundit, a ka produktet bëllshmet Kosovës që mos me pas edhe qytetarët interesim që ato produktet të gjenë të këni vend tjetër, por të mirën produktet vendurë? Edhe sikur mos me pas asë një produkt Kosova, Serbisë nuk ka arsye për t'i blerë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.